Jo, këta të dy. Këta të dy. Okej. Nuk po të vendos më shumë vështirësi. Faleminderit. Ilir Deta apo Krenar Shala? Ilir Deda. Ilir Deda apo uh, Arben Ahmeti? Vetëm si analist, jo si udhëheqës të emisioneve, po si... Ilir Deda. Ilir Deda apo Adrian Çollaku? Iliri. Ilir Deda apo Krenar Shala? Prap Iliri. Ilir Deda apo Mentor Shala? Mm, tash, a duhet me komentua veç me shku me? Me zgjedhjet, me zgjedhjet. Mendoj që të dytë janë shumë të mirë, edhe të dytë janë A, S'ki nevojë me arsyetu shumë. Me përvojë shumë të gjatë. Po. Tash, tash, ta di. A ma beson? Kush po mëson qështu, a po interesoni ju pak, a? Po na që të punë e keme, të të orë punë, diçka po të po. Me Ilirin, pra. Do të pra. arsyetu rrugën. Ilir Deda apo Basri Muja? Iliri. Ilir Deda apo Artan Demhasaj? Prap Iliri. Ilir Deda apo Halil Matoshi? A, deri këtu shkova, po me Halilin është pak... Mm, unë thashë është presidenti Halili. Okej, okay. faleminderit shumë. Respekt. Faleminderit shumë për këtë zgjedhje, për këtë lojë që e bërë, faleminderit shumë për prezencën në Burim, ishte kënaqësi kalonim këto minuta së bashku në emisionin tonë. Për mu ma kënaqësi, për shkak se e thamë që një natyrë tjetër e, mm. e bisedave në studio, unë shumë u argëtova edhe a, besoj që do të vi prapë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Je mirëpritur çdo herë. Arianit, shumë faleminderit për sonte. Na zbukurove emisionin sot. Faleminderit, ke kënaqësi. Zonja Cona, faleminderit shumë. Kënaqësi si çdo herë. Edhe imja. Faleminderit shumë.